Kur e paramendoj se kon e ke lënë burg. Me njerëz që kisha nejt 37 muaj. Me njerëz më të madh kombit, me njerëz më të madh shtetit. Ju kam shku te Bac Jakup, në jetën time s'më marrë marrë me Bac Jakup për shëndet. Edhe po më thot, Hashimi, ku po do, tha? Thash, për kysmet për shpije, edhe emocionet mëdhaja, si Kadri Veseli e Hashim Thaçi, që i kam pri luftës, proceseve të paqes në Rambuje, në Vjenë të Austrisë, Hashimi e shpalli shtetin, e konali shëti ata bura, prapa grilla, veç ai që s'ka ndjenjë njerëzore, edhe veç ai që s'ka gjak shqiptari e mendon të keqen për ta. Unë besoj shumë Zot, edhe jam i bindur që ata shpejt do t'i kem Kosovë. Shpejt. Po ku do të jesin ata dy ftyshat, ku do të jesin ata që kanë rrejt, ku do të jesin ata që kanë bo manafëki, që kanë thonë pleqtë tonë përpara, apo kanë bo shpionazh, ku do të jesin ata? Kur e paramendoj se kon e ke lënë burg. Me njerëz që kisha nejt 37 muaj. Me njerëz më të madh kombit, me njerëz më të madh shtetit, me njerëz më të madh të ushtrisë çlirimtare Kosovës që kanë udhëhequr luftën, paqen apo gjitha proceset që kanë udhëhequr me ata njerëz. Me njerëz që kanë luftë, se me Rexhep Selimin dhashëm Kateria kjo kanë luftë. Ë i njofsha gjithë, gjithë asnjë si i pa njofshëm për mua ato. Gjithë i njofsha. Ë Unë kam pas liruna me 18-in, ata më kanë liru me 17-in, ditë përpara. Pe ditë, kam hinë dhomë në ora 9, se në ora 9 në çelet dhoma, isha tu kqyr ndeshjet të futbollit, edhe ka qenë një rumun, përgjegjës i burgit, që s'ka qenë djali keq, ka qenë djali i nuk ka qenë djali keq. Ta, zakonisht, administrata burg ka një disa ata, kanë disa rregullat veta që na nështë se kena përfille, ka mujtë t'jetë naj mos marrëveshje me ta, apo mos, naj mos kuptim, po erdhe dhe hyni mrena, mu çel dera, u po thom, se në ora 10 me hap dera është e pamundshme. Jo, në ora 10, veç smundja e i smut, ka me të hap dera. U çel dera, edhe isha tu kqyr ndeshjen e futbollit, të kini mrena. Unë gjithmonë veshin të nona, se kisha nona me një smundje të ronë, ka vdek nona. T'jeni të bindun, që to kum pas. Gjithmonë e kum pas që ves. Edhe ka i mrena, ku për më thotë e mu. Gucat tha, një lajm të mirë tha për ty. Pi tha se përkthy se s'besoj që ka be lajm të mirë, thash nëse ka vdek nona, thash ajo është e Shqipërisë përkthysja. Thash nëse ka vdek nona, në të më tregon se na pajtojmë këtu sa nëse kem pajtu, dhe jem njerëz që kuptojmë, jem njerëz që besojmë Zot edhe tha jo jo jo, po më thotë e mu jo ata. Nesër mëngjes në ora 4 e gjys, ki me ecë për Kosovë. Unë i kom me 18-in, tha nesër. Ma pru një farë valixhe shumë e madhe teshat. Po teshat ata vetë i kanë pru guardian, jo, se i kontrollojshin që kin xhepa sene, edhe i paleshin në të valixhe të madhe. A ka dhash mundësi mu përshëndet me shok, tha jo. A e shumë ranë. Shumë ranë. A e vdekje, po, po të se vdekje, për njerin, që kupton që është njeri, njeri që e ndon të mirën të keqen me shok, ish në jetën time, se veç që më përtu kur më dek baba, dhe ato ku më përtu masroni. Ti në të bindën të Zoti, aja po masroni. Tha jo s'bon. Gjithmonë s'kum flejt. Me nejt 37 muj, me hongër me pi, me një tavolinë, me një tryezë, si thojnë. E në fund, mos më kun gjendje me zgjat dorën shok më përshëndet, pak të insistojmë ne shqiptarët, me marr hallallin njëri tjetrit, se ne jemi njerëz. Edhe në ora 4 më kanë hap derë me mëngjes, bani më shku pastru, më rru, sene, edhe prap një kërkesën atyne. Mundësisht, për i luta, beso, në Zot, se, se di ku ku mujtë me i luta shfët, po tha, a di sa gëzoha. Po tha, është nderë, është e shpiun këtë si thojnë, vetëm për besojna. E po na ka boll qashtu. Vetëm ti shoh. Edhe kam shku te Bac Jakup. Në jetën time s'më marrë marrë me Bac Jakup për shëndet. Se këta ma të ri gjithë. Ta e përballojnë. Kam shku te Bac Jakup edhe u çu Bac Jakup, jam përshëndet me to, po s'm kanë me zgjat dorën. Ja s'm kanë lënë. Dhe kam iran, te presidenti ka qenë i dyti, tani Kadria ka qenë, edhe po më thot, Hashimi, ku po do, tha? Thash, për kysmet për shpije, edhe emocionet mëdhaja. Thash, do të jemi sinqert. Ata shumë të fort, i la shumë të fort mrena. Shkova te Kadria ashtu te Rexha, te generali, te Sali Mustafa, Pjetri, te Nasimi. Në bilje Nasimi më thot, e, tha, sot sot të mërkurë, tha, është të morte. So, e, ditë e mërkurë i bike, 18 më liruhe. Tha, nuk e mërkurë sot. Thash, jo, këta s'po më vezë edhe sot. Edhe më përshëndet përmes asaj shpijungës, po emocione shumë, shumë të mëdha emocione, i lash do burra të mdhaj atje mrena, po i bacëtu deri te Nasimin, i lash do burra që kanë jep shumë për kombin, që kanë punu shumë për këtë vend, edhe kam dalë poshtë atje, mi që në 5-6 gardian që kanë me, edhe u përshëndeta me gardian, t'jeni të bindun një gardian ju ka rritë dhe mjekra ku ju përshëndet me to. Se edhe ajo gëzu, po më thot përkthysja, po thot gardiani po gëzu se po shkon. Ai ka pak i dhimshën themrat me sa di une, e çfarë e kështu. Dhash as 2 mm, dhash nuk kemi kënaqur. Zotin e kam dëshmitar edhe përkthyesen. Tha pse? Tha po shkon familja, po thotë po shkon te nona te bashkëshortja, po jo. Tha se pe di kom pe lo mrena. Dhe është shumë e ronë, shumë e ronë është. Kur e din ti me kon ke nejt, dhe kush janë ata njerëz, çfarë kontributi kanë bu për vendin me 10 vjet, 20 vjet Bac Jakup ka qenë i burgosur, 11 vjet në vitin 81, është i burgosur i fundit që është liru nga sistemi jugosllav. I fundit është prej shqiptarëve. Jakup Krasniqi është. Mos ka pas burgosur politik mas Jakup Krasniqit. Është i fundit. E kur në kqyr një plak 75 vjet sot, 74 se ka Jakup, alo mbrapa aty në grida. Tash në është kqyr Sali Mustafa ka qenë i burgosur. Nasimi ka qenë çdo po i burgosur. Pjetër Shala edhe ka qenë i burgosur në vitet 80, 81. Edhe kur në që këta burra kanë vujtë në kohën e sistemit, prap e kinë kohën e sotit. Tash në e sheh një njeri, si Kadri Veseli e Hashim Thaçi, që i kanë pri luftës, proceseve të paqes në Rambuje, në Vjenë të Austrisë, Hashimi e shpalli shtetin, e konali shete ata burra, prapa grilla, veç ai që s'ka ndjenjë njerëzore, edhe veç ai që s'ka gjak shqiptari e mendon të keqen për ta. E, unë po të them, e di që është burgi, tash, se s'kam qenë burg kur përpara, e di që do të thotë me të vdek antari i familjes me kon burg, unë kam qenë një lëkurë në Hashim Thaçit atë ditë, edhe gjithëve të atyne, që kam përjetu vetë, se mas Kadrija më kam dik mua, kam qenë i dytë që e pat atë rastin që na ndodhi me babën, e kam ditë që do të thotë edhe vllaznia e Hashimit, edhe nona e Hashimit, kur nuk e shohin antarin e familjes të baba i vet apo të pavarësisht të antarit e familjes, kur vdes, këtu janë trona, këtu janë, këtu janë shumë trona, po ata janë shumë të fortë. Ë mu më befasoi atëherë ku mora atë vullnet. Gjithë. Ku mora atë vullnet, ku mora atë kurajo, edhe përpara kur ke qenë burgin e Jugosllavisë, e ke ditë pse ke hi në burg. Pse ke qenë kundër Jugosllavisë me shkatërru Jugosllavinë. Sot kundër, sot nuk e dim pse janë në burg ata njerëz. Po them sinqerisht, ata njerëz nuk e dim pse janë në burg sot. Lufto për vendin tonë, shpall pavarësinë me shku në burg ti. Unë s'e di këta njerëz a, janë, a kanë pak tru, si s'thojmë ne po ndash po thojnë në men, kur dalin për Facebook a shkruajnë, flasin, kush ja pru këtë liri? Po, Adem Jashari me shok, me 3.000 dëshmorë, me 3.000 invalida, sot si kemi dhomë gjë trupit, me 10-15.000 veteran, 20.000 veteran sojnë. Që të, që të, kush e pru këto? Që të ka rri, kush, kush më ka pru? Më ka pru shokët e mi. Sot si më këtoj veteranëve. Kryetarin e shtetit, kush ka pru? Dëshmorët e kanë pru. Lufta titanike, Adem Jasharit, në krye me Adem Jasharin, edhe me gjithë dëshmorët. Eren, që mos ju esë borsa, mos i përmeni emën për emën, se s'muj gjithë i përmeni, ata e kanë pru, këtë qeveri në pushtet. Se hala ndoshta këtu është Serbia, ndoshta larg asaj, edhe fëmija mirë është që ndruar serbisht. Po mos ishte kjo luftë, mos ishte kjo është ishte dorë Kosovës që e provon deri sot këtu kanali ku e kemi Kosovën. Gjithmonë që e kemi Kosovën për të mirë, edhe shpresoj se ata burra unë besoj shumë Zot, ë jam i bindur që ata shpejt do t'i kemi Kosovë. Shpejt. Po ku do të jesin ata dy fytyrshat? Ku do të jesin ata që kanë rrejt? Ku do të jesin ata që kanë bo manafëki, që kanë dhënë plesh të përpara, apo kanë bo shpionazh? Ku do të jesin ata? Ku do të jesin? Që kanë bashkëpunu me gjykatën serbe për domin e Kosovës, që kanë gënjy për një palë letra me Brazil, po për një diçka, ai do të jetë turp i tyne djalë mas djali. Jo vetëm se ka bo turp për veti, ka bo marre për veti, po kjo do t'i përsëritet djalë mas djali, marrën do ta kenë. Edhe nesër fëmija tu, edhe fëmija mi, edhe stërnipat tonë, do t'ia bëjmë me gisht, ik si ky është djali i filonit, apo nipi i filonit, ky është turpi më i madh për ta.